Kjo periudhë e vitit, kur lagështira dhe humiditeti i ajrit janë në nivele të larta, shkaktojnë probleme dhe shqetësime tek të sëmurët alergjik, po njëkohësisht rrisin mundësinë e shfaqjes së rasteve të reja. Shkaqet janë nga më të ndryshme, sidomos lagështira, ndryshimi i shpeshtë i temperaturave, humiditeti i ajrit, ndryshimi i shpeshtë i kohës brenda një periudhe sa më të shkurtër, që favorizon dhe virozat e ndryshme që janë tipike të kësaj stin. Lesha ka treguar se edhe virozat e stinës janë një problem shqetësues, gjithashtu të sëmurët alergjik duhet të tregojnë kujdes, ndërsa personat që shfaqin simptomat e alergjisë duhet më njëherë t'i drejtojnë mjekut alergolog. Është e natyrshme që një viroz, pra viroza nuk krijon alergji, po viroza e acaron një sëmur alergjik. Të evitojnë ambientet publike, sepse aty ndikojnë edhe virozat, dhe të sëmurët që janë kronik të mos nërpresin mjekimin. Periudha më problematike për alergjikët është gjatë muajve mars dhe dhjetor, ku ndryshimet e temperaturave janë edhe më të theksuara. Simptomat e saj mund të jenë sy të skuqur, lotim i tyre, të shtitje, puçrra në formë njollash, lodhje plogështie të tjerë.